Arja ka rreth një vit që jeton në Shqipëri, ka lënë Filipinet për të punuar në vendin tonë si dado. Yes, un punoj si dado, kam rreth një vit që kam ardhur dhe punoj këtu në Shqipëri. Mua më pëlqen shumë puna që bëj këtu sepse i pëlqej fëmijët. Thot se i pëlqen vendi ynë dhe ka zgjedhur të punoj në Shqipëri për shkak të pagës më të mirë se në Filipine. Në Filipine dikur punoja në hotel, por paga atje nuk ishte e mjaftueshme për mua. Këtu në Shqipëri mund të them se jam e kënaqur si me kushtet e punës, ashtu edhe me pagën. Kujdesi ndaj fëmijëve është një nga punët më të kërkuara nga filipinaset në vendin tonë. Arsyeja pse këta shtetas po preferojnë nga prindërit shqiptar është të programi dhe trajnimi që ato kanë për në këtë fushë. Por jo vetëm dado, filipinaset kanë kontrata pune në Shqipëri edhe për shërbime të ndryshme në bare dhe në restorante. Mungesa e fuqisë punëtore dhe largimi i të rinjve nga vendi ka bërë që bizneset e huaja të kërkojnë punëtor nga jashtë vendit. Kreu i shoqatës e bareve dhe restoranteve Kujtim Dervishi tregon se me cilat vende më së shumti bëhen kontratat. Po, ky vit turistik i lam pas, sigurisht pati më probleme për sa i përket punojësve në sektorin e hotelerisë, kryesisht turizmit edhe restoranteve, kuptohet. Edhe sigurisht lini nevoja për një fuqi punëtore të ardhur nga jashtë, kryesisht nga vende aziatike, në Filipinës. Erdhën dhe pati mjaft vështirësi, por gjithsesi ato u kalua, domethënë te kalua kjo situatë. Kishte çik mangësi për sa i përket gjuhës, po tani derisa jemi të hapur jemi detyruar që të pranojmë edhe këtë ofertë. Megjithëse shkon më shtrenjtë se sa të paguash një punonjës shqiptar, kompanitë duket se janë të detyruara ta bëjnë këtë zgjedhje. Sigurisht për ardhën e tyre ka agjensitë posaçme që kanë një procedurë që duhet ndjekur, edhe ajo paguhet nga punëdhënësi. Ka një far kosto, edhe kjo bie në situatën e kurrizë të biznesit, por gjithsesi jemi detyruar edhe gjithë bizneset janë ndërgjegjësuar tashmë për ta përballuar në këtë formë shërbimin e hoteleve, restoranteve dhe gjithë rrjetit turistik në vendin tonë. Fasoneria është një tjetër sektor që vuan për mungesën e punonjësve. Sipas përfaqësuesve të saj, çdo ditë ikin mesatarisht 50 punonjës, duke bërë që në total të ketë rreth 75.000 vende të rrezikuara.